Refuzimi i dashurisë për pak i kushtoi jetën një adoleshente e nga fshati Gjorm i Vlorës, e cila u qellua disa herë me armë nga shoku i shkollës, një njëkohësisht propozuesi, por siç thot shpreha e vjetër, pas tu his vjen dielli, teksa çifti adoleshentëve tashmë është lidhur në fejes. 18 vjeçari Aldo Arshiaj, i cili plagosi me armë zjarri 17 vjeçaren E Toto, e cila fatmirësisht i mbjetoi plagëve, me sa duket po e finalizon me sukses misionin e tij për ta bërë për vete me çdo kusht adoleshentën. Burime nga fshati Gjorn po huan për a një report se familja e 18 vjeçarit ka kërkuar për fejes dorën e adoleshentes dhe ky e fundit i është përgjigjur pozitivisht kësaj kërkese. Dy muaj pas ngjarjes së rënda ambientet e shkollës së mesme të Gjormit, marrëdhëniet e dy familjeve janë përmirësuar, çka solli edhe bashkimi në mësim mes tyre. 17 vjeçaria e Toto tashmë ndodhet jashtë rrezikut pas plagëve të marra. Do jetë e fejuara e personi që për pak i mori jetën, 18 vjeçarit Aldo Arshiaj, i cili ndodhet ende prapa hekurave duke shlyer dënimin. Mëngjesin e 22 shtatorit e këti viti në ambjendet e shkollës e mesme të fshatit, 8 md. veçari Aldo Arshiaj, pas refuzimit të 7 md. veçares, për t'ju përgjigjur pozitivisht kërkeses e ti për lidhje, ka shiluar më armë në ajer, një plun pas e rikoshet ka prejkur 7 md. veçare në cila mbeti e plagosur. Kjo e fundit u tërgua me njëherë në Spitalin e Vlorës, ku pas në dimës e par miksore, dolin nga reziku për jetën.